Përshëndetje, sot është data 17 edhe u vërëm gati, jemi gati për të nisur për në Shqipëri. Kam bërgati çantën dhe jam bërgati vetë. Mirë po, udhëtimin e kemi në orën 11 të natës, kështu që kemi dhe gjithë të shtunën për ta shijuar bashkë dhe kemi disa plane për të bërë para se të ikim. Kështu që thash, pse jo, duke qënë se sot jam në super mood se do ikim në Shqipëri, jam në humor të mirë, thash, t'ja u transmetoj edhe juve këtë humorin e mirë dhe jam shumë e sigur që të gjithë ju që shkoni në Shqipëri në këtë kohë, ditën një ditë para mua nuk më zë gjumi, nuk e di, më ka marrë mali shumë për të shpis edhe me zi po pres. Po fillimisht do shkojmë në qytet, sepse kam bler këtë fundin dhe më ndoha që do ishte një zgjedhje e bukur. Këtu poshtë më rri super i ngushtë dhe në bel është super i gjerë. Nuk e kuptoj pse e mora, se si që shikoni, kjo nuk ka edhe atë formën kështu si kohë, se unë belin e kam të ngushtë dhe këtu vi më e gjerë. Kështu që duhet të shkojmë të kthejmë këtë. Do ha mëngjes, të shkojmë të furnizojmë makinën, do dalim pak në për qytet dhe do t'i marrim çantat me vete dhe pastaj do ikim direkt për në aeroport. Kështu që pse jo ikim bashkë? Dhe marrim fundin, do shkojmë të marrim edhe Sarën, se dhe Sara do vi me ne në Shqipëri, sa qef. Edhe me zi po presë të përshafoj mamin dhe babin. Me zi, edhe motrën, po normale, prindrit i kam gjithë natën, kam ndërruar, kam parë ndra, më ka u zgjova në mes të natës e se pash ndër të keqe dhe me zi po presë të shkoj të takoj. Që që, le të kalojmë ditë. Shqipëri, po vim të ty, ku që zi, oe, oe. Jam shumë e lumtur sot se më ka marrë shumë malli për mamin dhe për babin. Dhe do bëjmë dhe një ditë të lezeqme të dy bashkë, duke qenë se kemi kohë, do shkojmë në qytet, do knaqemi. Jam shumë e motivuar sot, duket edhe nga fytyra ime. Jam dhe gati për të prishur lek, por nuk kemi lek, kështu që nuk do prishim lek, por do përpiqemi të bëjmë prap qef edhe pa prishur lek. Apo arritëm në Trier. Gjëja e parë fare që do bëjmë është të shkojmë të gjejmë diçka për të ngrënë. Po? Sollen wir von hier gehen oder gehen wir anders? Okay. Gjëja e parë që do bëjmë, siç po ju thoja, është të shkojmë për të ngrënë, sepse nuk kemi ngrënë mëngjes. Dhe duke qenë se ora është 12, edhe një herë. Do shkojmë të hamë ushqim, ora është 12, nuk ka ngrënë mëngjes, duke qenë se është ora 12, mund të hamë shumë mirë edhe drekë. Kështu që pse jo? Po ja, tregoj edhe juve, është një vend shumë i njohur këtu. Lasteria ka ushqime italiane, është italiane. Kështu që shikojmë dhe mos gjejmë ndonjë shqiptar aty. Sepse në restorante shqiptare italiane janë gjithmonë shqiptarë që punojnë. Trier është një qytet shumë i bukur vërtet. I ka të gjitha. O, sa bukur që është këtu. Me shtë. Një pizza gjigande për gjigandin ton, Stefan. Dhe makarona të vogla për të voglen Nedji. Të bëftë mirë. Shikoni sa e madhe pizza.
këtu brënda është pjata, pizza vjen deri këtu, prandaj edhe të sjellin këtë letrën e madhe. Të mijat ishë shumë të shishme, ka marë makarona me djath, salës djathi, edhe ka marë edhe një limonat të bërë vetë. Na bëftë të mirë. Mbaruam ushqimin. Tani kemi disa plane të vogla, duhet të shkojmë në një dyqan lojrash, sepse kemi një lojë për të marrë që e kemi porositur. Pastaj duhet të çoj fundin, pastaj duhet të shkojmë të hedhim makinës benzin, pastaj te Sara, pastaj në aeroport, pastaj në Shqipëri. Unë po mendoja që ky ishte Pikachu. Oh, jo, i qeta Pikachu, shifëni. Pikachu. Sa po kemi ardhur tek Mango, sepse si që thash, duhet të ndryshoj fundin. E me që erdhem, ka marrë disa gjëra për të provuar. Ka marrë këtë bluzkën, këto dy fundet. Edhe, unë vuaj për gjinse. Gjinse të thjeshta, nuk kam. Kështu që, le t'i provojmë. Këto janë gjinset. Janë shumë të thjeshta. Nuk e di a kam shtuar në pesh, apo më duket sikur jam shumë shëndoshur këtu poshtë. Si më ndonë jo? Që jam shëndoshur? Jam shëndoshur. Për ja të regoj një Shtefanit, të në thotë me ndimin e ti. Këto janë gjinset e tjera. Nuk ka ndonjë gjë që nuk më pëlqen, po nuk ka ndonjë gjë që më pëlqen. Sa po dolem nga Mangoja, mora jeanset që e pak, jeanset e para, ato të erte, edhe mora edhe këto syzet. Më pëlqen shumë se janë kështu të vogla, janë moderne dhe i shkojnë fytyrës time. Nuk paraqej shumë syze që më shkojnë. Edhe këto më pëlqyen, janë edhe të zeza, unë nuk kam të zeza, ato që i kam gjur kafe. Ishin 30 euro, 29, diçka atje. Mirë për mua vërtet që më pëlqyen, edhe mendoj që më shkojnë, si mendoni ju. Tani besoj që mbarua me shoppingun, hëngrën, pirën, dhe do shkojmë ose më herët tek shtëpia e Sarës, ose do shkojmë te shtëpia jonë nëse ata nuk na kanë diçka, kanë planifikuar diçka. Po, shkojmë pra. Edhe pse nuk përgjigjen, si të duan. Ku kemi ardhur, ku kemi ardhur? Në një lokal komplet me çokolat. Dhe janë disa çokolata. Shtefan nuk ha çokolata, po kur ha, i kanë nga këto të shtrejntat, që vetëm 100 gram bëjmë 5 euro. Shiko sa të bukura që janë. Sa të bukura. Tani, lam qytetin, baruam blerët që kishim për të bërë, unë ndryshova fundin dhe mora në vënd të fundin një palqinse, edhe këto syzet, edhe Shtefani u tregua shumë gentleman, edhe mi pagovi sot. Ndërko që doja t'ju tregoja që farë bleva pak në dyqan, doja t'ju tregoja që para se të niseshim, kjo është një gjë e Gjermanëve, por Gjermanët e marrin gjithmonë farmacin me vete, dhe doja t'ju tregoja që mora për babin edhe për mamin disa vitamina, sepse sa do që përpiqe nuk është se hana e shëndeshëm, dhe në këto kohë kam marrë disa vitamina shumë të mira për babin, edhe shpresoj që të ma dëgjoj fjallën. Kam marrë një vitamin që është me të gjitha nga A në Z, protein, D, vitamin E, vitamin K, C, B1, B2, B6, B12, B10, folzojrë, biotin e të gjitha. Ishte pak e shtrenjt, por unë e njoh këtë Doppelherz, kjo që e di që është firmë shumë e mirë dhe ja kam marrë babit, sepse mi kanë sugjeruar
te punë një doktor që vërtet kanë kontakte shumë të mira. Ka marrë dhe omega 3 pastaj, që është ky vaj peshkut, sepse edhe këtë mamit i duhet për pjesën e është qenë edhe me vitamin A. Okay, super. Që ti i marrë dhe pastaj ka marrë edhe babë për pjesën e krykës, i ka marrë bombona që janë me me zalbej. Pra që të shlirojnë komplet pjesën e fytit dhe i ka marrë 2 copë që të ketë, nuk e di sa copë ka se cila, por janë edhe këto me vitamin C që për momentin janë shumë të nevojshme. Kemi marrë citericin që është antialergjik, për Stefani ka alergji nga mace dhe ne tani kemi një mace në shtëpi, kështu që i ka marrë, dhe ibuprofen që është për dhimbjet. Gjëja tjetër që morëm, siç ju thash, Stefani mori këto karamelet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bërë 5 euro, 6 të vogla. Po t'ja qëja mamit i haja qëta karamele që shkin ka që të vogla kur kam qënë e vogl. O, qarë druri do kështë në grë. Dhe me qënë se ishim atje, morëm edhe këto qeset jeshile. Sepse në Gjermani të gjithë ju që jetoni në Gjermani e dini. Por ju që ndoshta më dishni që jeni nga Shqipëria. Po që se plerat e plastikës nuk i fut në qese si këto. Ndaj si ti duash, bëj si ti duash, nuk ti merr makina e plera. Kështu që kjo ishte shumë e rëndësishme dhe duke qenë se në farmacia kishte, sepse ka vende të posaçme ku mund ti marrësh, i mora. Kështu që tani jam super gati për në Shqipëri. Ora është 7:30. Kemi ardhur te Sara, ndenjëm pak sa na shkoi ora dhe tani do nisemi. Shoferja normale që do jem unë. Sepse Stefani ka pirë një 3 bira, kështu që shqyrshëm ka mua. Kur të nisëm atje, kemi për të takuar edhe tezën e Sarës, që dhe ajo do vi për në Shqipëri, dhe do bëhemi sot gjitha ta njerës. Me zi po më prite dhe nuk e besoni, kjo dita sot, si kur ishte shumë e gjatë, sepse kam gjithë ditën që po presë të vej ora 10, edhe avionin orën 10 dhe darkës nuk të e marrë më. Sepse vërtet që sidomos kur është të shtunën që ti ke gjithë ditën bosh dhe mund të kisha ikur shumë herë më herët, nuk më shtyhet. Makinën e kemi porositur në Tiranë, është e parkuar në një hotel. Edhe të shkojmë që ta marrim kur të arrim në Tiranë, besoj do arrim në orën 1:10 dhe në orën 1:30 duhet të jemi në shtëpi. Kështu. Gjithsesi kur të jemi rrugës, në aeroport, se çfarë do bëjmë, do t'ju lajmëroj. It's fine, but Sa po nisëm? Ti më pritët këtë herë. Nuk e di pse. Jam shumë emocionuar. Është hera e parë që po fluturojmë bashkë, Sara, më duket. Në Shqipëri? Po, se për në Gjermani kemi fluturuar bashkë, po për në Shqipëri jo. Sara, në orën 1 shkojmë në Tiranë, në orën 6 do jetë në Korçë. Sapo arritëm, ja, harrova të merja stativin. E kam të makina, s'ka që se gjyrohem me telefon në dorë. Sapo arritëm, ora është 9, pra fix në mbajti nga shtëpia e Sarës 1 orë. Jemi në kohë, nuk ishte rrugës as trafik, as gjë, çdo gjë perfekte. Të pëlqen makina, qëfar është kjo? Lamborghini Huracan. Po, Lamborghini dashke. Që blinë? Po. Kemi parkuar shumë afër me aeroportin, parkojmë gjithmonë këtu në fakt, të parkimi nr. 2. Edhe është edhe lirë, edhe direkt të aeroporti. Shkojmë bëjmë check-inin, futëm i edhe presim avionin për 2 orë të ardhshme. Sapo e kaluam edhe check-inin. Nuk na than absolutisht asnjë lloj gjëje. Stefani madje. Stefani ka 2 çanta sepse po ndihmon tezën e Sarës, që ka një çantë dhe shikoni. Nuk i van asgjë. Herës tjetër do vi me 5. Po, atëherë kur ne vim me çanta më të mëdha, nuk funksionon. Avioni po na pret, kanë filluar që të hypin me sa shika. Edhe ne do ulemi veç e veç për të kursyer atë 10 euro.
an entire curriculum you've chosen with us today tonight. We look forward to seeing you on board. We wish you a pleasant stay in Albania for those and their journey. Welcome home. Thank you and goodbye. Sapo arritëm, arritëm në Tiranë, morëm makinën, çdo gjë shkoi mirë. Tani sa arritëm te shtëpia, mami si gjithmonë po më pret dëgjuar. Nuk ka si mami. Më ka marrë 100 herë në telefon, ku je, edhe pse e di që unë jam në Shtepanin dhe çdo gjë është në rregull. Ku je? Edhe tani e dëgjoj derën që u hap. Po vjen te dera. Edhe normalisht që nuk do mbulon, bu mungon të torta e datë lindjes. Ka marrë torta e tret këtë vit. 30 vite, 3 torta. Shumë. Na bëfmi. Poj hapëra. Hajde me vëzime dhe me në shukë. Faleminderit. Faleminderit. Tomi. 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 Ki ta i mirë. U zhemë. Që pas kërë asë, da? Grada asë. Nuk e di se nga i ram rrugës, por e me futur mes për mes disa fshatrave dhe pamja është shumë i bukur, kontrasti komplet fusha dhe pastaj atje në vi, vin malet male me bor male me bor shorë që të gjeba, një zjarë për trash qëfar, qëfar? Mështë trash Klera Klera, zja për Klera i kemi të gjitha do me dhe nuk po dëgjoni Mami mori pozicion Mos më bani për të qeshur tani Mos shikoni këtu, shikoni diku tjetë Edhe sa minuta, edhe 13 minuta Jemi në qytetin e Beratit Në qytetin e Beratit nga gjithë familja ime Edhe nga buri Kam qënë vetëm unë Gjithë familjen tonë Po Dhe buri Dhe buri nuk kanë qenë në Berat, unë jam e vetmja që kam qenë në Berat, që kam punuar atyre me gasjelsin dhe mendoj që është një vend shumë e mirë që t'jau tregoj edhe këtyre, tani unë nuk e di se nuk kam qenë turist aty dhe nuk e di a do ketë shumë vende për të parë, por di që pa tjetër duhet shkojmë në Kala dhe pa tjetër duhet të shkojmë të gajo ura, nuk e di si quhet, ura e Goricës A, Tapi, shiko zemër, ja, këtu ka kaluar Tapi Qa është Tapi? Tapi është Trans Adriatic Pipeline Kështu, kur t'jemi në Berat, do ju tregojnë ndoshta se qëfar do bëjmë ndoshta që japet dhe ndonjë tips për ju që doni ta vizitoni dhe pastaj në fund do pyesim edhe Shtepanin edhe familjen se si ju duk Berati Për mendimin tim është një qytet që ja vlen të vizitohet në Shqipëri, por nuk kam qenë asnjëherë në dimër. Kam qenë gjithmonë në Verë që ka shumë gjelbërim, shumë njerëz, shumë jashtë, shumë tavolina, ku mund t'ulesh në lokal, por sot ne kemi fatin më të madh që është koha shumë e bukur, kështu që besoj që po ashtu do ulemi jashtë dhe do shijojmë ndonjë kafe. Rregull, mami, mbarovi. Mbarovi, se ne gjithë kësë një të ratë, vetëm Arrova u se e kisha të Babin barat të dyja vene Ska se e presë unë atë pjesë E presë, ta shi Ti nuk duke shfarë të video Unë tani të nëzirë një lekë se Vetëm lekë për qaj Mami se do t'ja bësh nisu se do i kësha të e në Proptish dhe në si të lopë Po do t'a bëjnë sakrificë Shumë mirë Njeri ve bëjnë një sakrificë Për një Bravo Të lumë Edhe mami edhe Shtepani në të njëtën ko hapën gojën Tjetër E po ku shka vajzën, botën, ka E jam për nëne, për baba E ku shka është fëmija mëj mirë nga në të tre? Jo po i preferuar i jotë Po jo tani, të ta thumash Asnjë, nuk të përqenë asnjë nga fëmijet? Ja
Sa ke, që t'i shgënjim total që janë kemi Milda. Për qenë Stefani, më shumë se neve. Apo të qenë Stefani? Stefani me mirë. A nizvi, po ty ta kështë shkrujtër babi me deklarat, me fotografi. Ja, bravo, babi, s'u e qartë të duash. Unë e pash në deklarat që unë jam krenaria e familjes. Hajde. Mirë se erdhët në qytetin, një ndër qytetet më të bukura në Berat. Për shtyfja e parë, unë nuk kam qenë, kam punuar këtu vetëm në dimër dhe ka qenë gjithmonë prentur. Sot që është diell, Berati ka një famje fantastike. Ndalesa e parë që do bëjmë, do shkojmë në qytet dhe do porosisim diçka ndoshta për të pirë dhe do shikojmë qytetin, promenadën. Pastaj do ecim në komplet të pjesën me qytetin e vjetër të Beratit. Pastaj do shkojmë në kala, kemi një program shumë interesant sot, kështu që shkoj. Si është të bukura të prezentuara, babi, këtu edhe post të hëngër? Ta marrësh një, ta marrë këtë. Faleminderit, punë të mbarë. Përshtypja e parë për Beratin, fantastik. Në ditën me diell që nga akoma dhe më i bukur. Pivëm diçka, u qetësuam, shkuam në tualet dhe tani do bëjmë një komplet një round për të ecur nga ura, do i bijem nga poshtë, do e rrotullojmë, do shkojmë tek makina dhe në fund do shkojmë në kala sigurisht. Pastaj besoj do kërkojmë diçka për të ngrënë. Deri tani është fantastik si qytet. Më pëlqen shumë dhe mendoj që edhe familjes time i pëlqen. Stefani po praktikon shqipen e tij. Berati shumë i gjallë, nuk do e kisha menduar për një qytet kaq të vogël, por e kuptoj që është vërtet shumë turistik dhe është një qytet shumë i bukur. Kështu që unë nuk e kisha parë në diell dhe më besoni që ja super vlen. Mbaruam një tur shumë të shkurtër tek pedonalia e qytetit, nuk ju futëm me detaje qytetit sepse edhe nuk kemi shumë kohë. Tani gjëja tjetër që do bëjmë, siç ja u thash edhe në video, është patjetër do bëjmë një xhiro në komplet pjesën e qytetit të vjetër. Kjo këtu është, nuk e di si i themin, ura, më thënë drejtën, por di që është një ndër urat bën fotot specifike të Beratit. Kështu që çfarë do bëjmë, do shkojmë do si shtar dhe njerë, do të nditemi në kala dhe pasaj do gjem diçka për të ngrën dhe ndoshta do t'i japim Beratit edhe një shans të na surprizoj. Është edhe një kish shumë e bukur aty që duhet ta shikojmë. Kështu që gati jemi, shkojmë. Nuk kam, më vjen keq. Shikoni kjo rruga këtu, fiksi në filmat shqiptar. Ja, një sekund. Fiksi në filmat shqiptar që unë i kam në kokë. E ngusht, edhe këtu imaginoj ato këpucët e ushtarve Osman që bënin zhumë trak-trak duke ecur. Kjo besoj duhet jetë qyteti vjetër. Pjesa e vjetër e qytetit. Dhe atje kemi kalan. Atje është qëllimi të shkojmë. Dida, vajde! Thank you.
gata. Hopa, Nio! Shtëpia, pas ke restorante, pas ka çdo gjë. Që nga me vërtet një lagje e Kalas dhe këtu duke vërtet të vjetra shtëpi. Kështu që jam shumë kurioze të shikoj nëse do ham diçka, nëse do pim diçka, edhe pse jo, të blejmë do një suvenir për murin ton. Iku babi! Supa bukur, ha? E pastave një gitar. Duket se ky është dhe hotel shumë i bukur. Mos u hidh. Kthehu. A sa bukur. Ha, të pëlqen? Po, të pëlqen? Të pëlqen shumë. Edhe mua. Doja t'i tregoja diçka shumë funny. Nuk e kuptoj pse te Kalaja kemi foto të strugës. Shumë funny. Neve sa po lam këtë qendrën e Kalas, ishte fantastike dhe me perëndimin është vërtet diçka që duhet parë. Tani do kaloj mes për mes rrugëve me kaldrëm për të dalë. Oh, sa i bukur. Oh, të sjës, oh, hypsh. Rrugët me kaldrëm që besoj janë perfekte. Jo, mendoj që duhet shkojmë kështu. Babi? Mendoj që duhet icim këtu. Mendoj, nuk e di ku jemi. Ndoshta ve atje, nuk jam e sigurt. Po. A, jo, zemë, kjo është rënojat e xhamisë së kuqe. Që nga rënojat e xhamisë, okej, okay, po pse nuk kemi një foto si ka qënë? Xhamia nuk e di. Thotë që është ndërtuar në 1389. Se njëra, gjatë të? Mamin. Konkret. Njëra njëra të vlogës dhe
Të lumshë në duart. Faleminderit. Faleminderit. Gjithë të mirë. Shpirt në fund fare, A ti e dalim të... Balkoni dhe anë së murit, do vesh në makina. Okej, faleminderit. Ti të mbarë. Ti të mbarë, mirëpafshim. Bleva këtë qendrën tek ajo zonja. Nuk është se na duhet, se ne nuk mbajmë qendra, po thjesht për ta mbështetur, se e pash aty që ishte duke ndenjur në të ftohtë, duke pritur një njerëz që të blinte një qendër, edhe ja blevëm këtë. Ishte pak e shtrenjtë, me të drejtën 5000 lekë, po lodhja, jo, nuk është e shtrenjtë, se ajo ka argjuar palesa orë këtu. Kështu që jeni jam okay. Oh, dhe më vasi sta si. So eng. Mal hier. Ah, vielleicht ist das einfach eine Runde. Ah, mbaroj. Ka dalë ja. Jo. Mendova mos kishte dalë. Në herës tjetër rrinë në shpi. Shikoni sa... Ah, kjo pas ka qënë do shta një kish aty. Kjo është shtëpia këtu që nga shumë e bukur. Aman, e shikoni që përzohet për të ardhur keq. Quna. Që se si nuk besoj se vjen më njeri këtu prendaj. Babi me Ildën ka nikur para. Nuk e di ku janë. Po do kalojmë ja shkallës. Shife, shife ja këtu. Man, hier wieder zu den Autos an. Sie hat ja. Dhe një pamje të Beratit. Besoj atje janë disa shtëpia. A, kjo ndoshta mund të jetë lagja Gorica. Nuk e di. Jo, se këtu s'ka lum, nuk është këtu Gorica, është nga ana tjetër. Po. A, ti është universiteti. Ne dolëm xhiro këtu, diku këtu poshtë kemi qenë neve. Se ne shikonim atë universitetin para. Qen ka qyteti super i madh. Kjo është vetëm një ran. Ana tjetër ishte nga ana tjetër. Një pamje shumë e bukur, fantastike. Ja, nuk besoj, ndoshta. Po. Nuk besoj se po se. E vërtet. Shikoni ku kanë ndërtuar njerëzit shtëpi mua atje në Maje. Papi ndërkohë po shijon pamjen, është ulur. Edhe po shijon pamjen. Shiko sa bukur që është. Okej, okay, Berati do na lej me shijet më të mira. Tani do shkojmë te makina dhe jemi gati për Tiranë. Do shkojmë të shikojmë te Telebingo. Po, edhe mua më pëlqen. Ne do mund Vielleicht können wir sogar auch hier hängen. Ja, das wäre. Genau. Ja. Morëm e gjetëm edhe këtë. Jo, kjo është mirë. Magnetin për murin ton. Shikoni sa gjëra të bukura që pas ka këtu. Shumë të bukura. Po këto janë të pikturuara apo janë të printime? Që duken si të pikturuara. Si të duken? Janë të pikturuara apo janë printime? Printimi janë nuk vetë janë ndrasje. E nuk e di un, po nga që ndriçon shumë apo ka llak sipër. Okej, shumë e bukur. Kjo është stili i piktorit. Këtë ja u thash Erdhëm në Tiran Qërëm familjen në shtëpi Edhe Qëpar do bënim Do Shkuam për të takuar gocën Që i kemi dhe në shtëpin me qërat Shiftin, sepse kishtë mbaruar kontrata një vjeqare Edhe Donim që të takonim Edhe të shkuptonim nëse kishin të shka Për të ndrysuar se kishin e bëra për në shtëpi Kështu që këtë gjë bëm tash me Stefanin, ok, nga Don Bosco, hajde të shkojmë në këmbë në qendër, sepse Stefani nuk e kishte bërë ndonjë rrugë në këmbë nga shtëpia, nga apartamenti deri në qendër, nuk e kishte idenë çfarë kishte nëpërmjet qendrës edhe nëpërmjet apartamentit ton, kështu që bërëm të njëjtën gjë. Erdhëm dhe po i tregoja, jemi ulur këtu te Kupo, po i tregoja që këtu ka qenë lokali që kur isha studente vija më shpesh, hanim krepa, pinim kafe deri në nga 10 orë.
duke mësuar, duke studiuar e të tjera me rad. Edhe të hanim diçka të vogël. Ndërkohë Stefanit i pëlqeu shumë, edhe qendra Tirana gjithmonë çdo vit ka një sa herë që vim, shikojmë diçka të re, kështu që ka vërtet një potencial shumë të madh. Tani kemi porositur, do ju tregoj kur të vi dhe pastaj direkt të marrim avionin, të marrim taksin, dhe shkojmë te makina në Don Bosco dhe nuk na i mban më të shkojmë në këmbë që në qendër deri te Don Bosco jemi shumë të lodhur. Po, bira shqiptare. Kështu. Ndërsa do filmojmë pak qendrën dhe kur të jemi në shtëpi të them natën e mirë. Piadinat e famshme të UFOs. Ja ku i kemi prap, përshëndes Rezin, Olin dhe Eltonin. Dhe Stefani ka marrë një sanduiç me brum pizza. Të bëftë mirë. Bëftë mirë.